me aktin makabër të kryehorit të historisë akuzës shqiptare, u godit përfundimisht çdo shpresë, çdo mundësi për të vendosur para ligjit kriminalt elektoral. Miq, njoftimi që ja ju bëri familjeve mafioze, armike për jetë vdekje të votës së lirë të shqiptarve, ky kriminal, ky mercenar, u tha shqiptarve se ju kot votoni, sepse hanxhart e krimit prap do ju numëroj një votat, pushteti i krimit sërish do sundoj me ju. Ju e pat vet mercenarin që shetit nga një zyrë në një tjetër me kërkesën e vetme të ndryshojmë kushtetutën për prapanicën e ti, por rria ty morhor se do japish llogari për të gjitha këto që bën dhe s'ka gjë në botë që të shpëton ty. Partia Demokratike do të ngre dosje ndërkombëtare kundër Edi Ramës dhe Altin Zamanit.